krishtrim, do me thonë Jezu Krishti, ose në islam pejgamberi i saj, thot që bëja tjetrit ato që kishe dasht me ta bo ty. Mendoj që gjithmonë ja vlen që të ndjekët ndërtimi një karakteri të mirë, me çdo kusht, për atë sa është e mundur natyrisht, edhe cilës, si që thamë edhe ma herët, përfshin që, dhe me thonë, me pas një moral të pranushëm, me pas një moral universal, kontina e qartëson shumë mirë këtë gjë, dhe me thonë, kur fletë për ato imperativet kategorik të moralit, kur thotë që ti bane veç ato, cilën kur ta koncepton që nëse kishin mujt gjithë njerëz të botës me botë njëti nësa na i shkon e pranushme për ty, nëse del që po, atëherë dhe me thonë bëne këtë gjo, besa edhe në krishtrim dhe me thonë Jezu Krishti ose në islam pejgamberi i saj, thot që bëja tjetrit ato që kishe dasht me ta bo ty, kështu që me një parim të tillë moral, me një parim moral ku kemi empati dhe respekt gjithmonë për njeriun, për njerëz të tjerë, pastaj prap me një parim islam moral që të ruhet rendi dhe rregulli mbi tokë, do me thonë botë, në kuptimin që të respektohen ligjet, të respektohen normat e të tjera, mirë për gjithmonë të vendosë njerëzorën para gjithash, mendoj që pikrisht janë karakteristikat e karakterit mirë referuar pyetjes. Që fatkeqësisht pak po shihet, po vlerësohet në fakt njerëzorja, çdo ditë më pak. Ka gjasa që të paktën në konceptimin ton, gjithmonë është e mundur që të jemi të gabuar, mirë po në konceptimin ton, po edhe në konceptimin e njerëzve me cilët po kemi punë vazhdimisht, shihet sikur po kemi një lloj ikje nga ato vlerat e mirëfillta morale të cilat duhet ta karakterizojnë njeriun. Edhe në disa raste kjo ikje është shumë e vështirë për me pranu. Tu po flas edhe për rastet kur sot na përbot vriten me mira njerëz brenda jave ose muajve. Kur sot në botë hudhen me miliona, miliarda tonelata drith dhe ushqim në për oqeane, përderi sa po thuaj se gjdo sekondi kush një njeri në botë vdes urije, edhe elementet ndryshme të ngjajshme, luftrat edhe gjitha këto që kryesisht bohen për motive ekonomike, motive të përfitimeve personale, atëherë kjo po gja shumë tjep me kuptu që në aspektin moral edhe etik, ndoshta si njerëzim nuk jemi në të levizë, dhe me thonë, drejtimin matë mirë të mundshëm, edhe kur kjo ndodhë rëndom në për ciklet e historisë, është arë një kohë ku eventualisht është pagu një kostë.